Unë mendoj që një reformë territoriale duhet të bëhet sa më shpetë, mundësi të bëhet me dhe gjithë parti, do të thoi edhe thjesht spekti parlamentar, por edhe ato ekstra parlamentare që kanë një kontribut në jetën politike dhe janë të votuar nga qëtartë, dhe duhet të bëhet edhe si kur opozita të mos pranoj të futët. Duhet një loj pjesë marri, Por në rrasë se ata vazhdojnë të mbajnë, e kam fjallën për opozitën parlamentarë, një qëndrim refraktar, do ishte gabim i fort për mazhorancën aktuale në rrasë se nuk me përgjësim për të aborë, sepse ka marrë votat. Në dryshe pasaj, edhe njëri, edhe tjetri, do të kenë humbje të kredibilitetit për qënë konqisë, do të thoje që kjo reform duhet bëtë sa më shpetë. Dokumenti themelor, që është kushtetuta, duhet të letëzot, duhet të interpretot, përshka kë edhe të ati pozicionit që unë kam pasur, nuk dhe do dojë të futesha në interpretimet natyrës juridike, por në rrasë se ka probleme ku politika interferojnë me qështjet juridike, edhe vetë kushtetuta e ka reguluar. Në rrasë se ka përplasë institucionale, është gjyka dhe kushtetuse.